Vim në anën tjetër të studios, këtu i kemi dy mysafir nga që do të flasim për hapjen e ekspozitës së djeshme të Henry Moore. Edhe e fillum rubrikën me një kong direkt nga Britania. Këtu i kemi Donika Berishën edhe David Mitchinson. Hello, welcome to our studio. Hello. Apja fillojmë mas pari me ty, Donik, po folim për rolin e British Council në ekspozitën e djeshme, sa do të gjasa jo e tjerë. Faleminderit, gjithmonë për interesimin e juj për mi mbulu në gjarje tona. Për ndryshe, roli Këshillit Britanik në këtë ekspozitë është shumë i madh, është kyç në fakt për shkak se koleksioni që është ekspozu mbrëm, pra ekspozita e mbrëmshme është ekspozitë e cila është e Këshillit që i përket Këshillit Britanik. Henry Moore gjatë karrierës së tij i ka dhuru Këshillit Britanik rreth 250 krime të tij, të cilat tani janë pra pjesë e koleksionit tonë dhe që ekspozohen kudo në botë ku është prezent Këshilli Britanik. Pra ekskluziviteti i kësaj ekspozite është që të gjithë ardashtit mund ta shohin vetëm në ekspozita që organizohen nga zyret tona nëpër botë. Për ndryshe, Këshilli Britanik gjatë krijimtarisë së tij artistin e madh Henry Moore ka përkrah shumë, sepse në atë kohë kur ai ka kriju në fillim të viteve të 40-ta, 40-ta, është konsideru pak më shumë modern se sa që kanë qenë trendet e atëhershme. Kështu që Këshilli Britanik e ka përkrah gjithmonë pa më parasysh çfarë trende kanë qenë, sepse e ka pa atë potencialin, talentin dhe punën e veçantë të cilën e ka bë Henry Moore, që ka bashkëpunuar me të dhe tani posedon pra në këtë krijimtari, këtë koleksion të veçantë që ka Këshilli Britanik të Henry Moorit, janë krimet e tij prej fillim të viteve 1940 e deri në ciklin e fundit Nëna dhe fëmijë, që është kriju dhe është dorëzuar faktikisht Këshilli Britanik në vitin 1989. Okej, tash vazhdojmë të pyesim pak edhe për punën e Henry Moorit. We're going to talk about a bit about the work of Henry Moore and his influence on future generations, and why is it important for these exhibitions to happen? Actually? Henry Moore seems to have been, used the word popular, all around the world, and I think it's because his subject matter appeals to people of all ethnicities, all countries. It's very simple. There's nothing bombastic or militaristic in Henry Moore's work. It's basically pastoral, domestic, and based on the human figure. E pyeta pse është e rëndësishëm, domethënë pse është e rëndësishme kjo ekspozitë dhe pse është i rëndësishëm Henry Moore, tregon që është i rëndësishëm se ka qenë i popularizuar në anën mban botës, nuk ka qenë, domethënë ka qenë ndryshe për tjerë, nuk ka pas strukturat e tij, nuk kanë pasur asgjë militariste, ka qenë më shumë pastorale edhe të thjeshta në një farë mënyre. Yeah. Go on, sorry. His subject matter also, which is based either on landscape or on natural form or on the human figure, isn't in any way Eurocentric. It would appeal just as much in Southeast Asia or South America as it would in Europe. So that gave him a wide, worldwide appeal. And the fact that when he came to prominence, I think he was very lucky. His dates worked very well. He was born at the very end of the 19th century, and he had a working life of over 60 years. And he worked at a time when he was in his 40s, just at the moment of the Second World War, which was the moment when he stopped sculpture and concentrated on drawings, and that brought him to a much wider public in Britain. And then going from Britain, organizations such as the British Council helped to popularize him abroad. Domethënë, po flet për punën e Henry Moorit që është bazuar në, domethënë, në natyrë, në format natyrale, domethënë të peizazhet, në formën e njerëzit. Edhe për atë nuk ka qenë, domethënë, vetëm tërheqës vetëm për publikun evropian, apo evropian, po për publikun anën mban botës, që është e rëndësishme për të është edhe koha kur ka jetuar, ai është lindë në fund të shekullit 19, edhe me skulpturë ka përfunduar ka fillimi i luftës dytë botërore, po pastaj është marrë edhe me vizatim që ka bot njoftur në domethënë anën mban edhe Britanisë, po edhe botës. I tried to do... I think it probably sounded very good. One other important point is not just his work, but he also set up the Henry Moore Foundation,
which is a large arts charity. It receives no money from government, it's entirely self-financing, but it puts the money back into sculpture and other artistic projects. And that has been really supportive of the younger generations of artists in Britain. I think everybody you could think of, from people like Tony Carroll and Philip King to the new generation of British artists, have benefited from that, either by ways of grants to exhibitions or by publications or catalogues. Okay, dëmëton përveç që ka punu vetë në veprat e tij të artit, skulptura Henry Moore e ka kriju, e ka themelu edhe fondacionin Henry Moore, dëmëton Henry Moore Foundation, e cila ka pasur rol të rëndësishëm në kthimin e parave tek, dëmëton nuk financohet nga qeveria, po punon në kthimin e parave tek arti, tek arti skulpturës, e mund të themi që nuk ka ndoshta asnjë skulptor ose artist që nuk ka përfituar nga ky fondacion i Henry Moore'it. About Henry Moore's influence, after we see the exhibition and the works, we see that we find these kind of forms almost everywhere in other sculptures too. Like, how influential was he in sculpture? Let me just translate what I asked. E pyeta edhe për punën e influencës, ndikimit të Henry Moore'it tek skulptorë tjerë, se po duket, pasi që shohim punimet e Henry Moore'it në ekspozitë, që ka pas influencë gjithandej shohim skulptura apo forma që i ngjajnë formave të Henry Moore'it, të cilat ka qenë ai pionier. He was very well published. There were a lot of books and catalogues on Henry Moore, most in English, but others translated into French and German. And they do seem to have been passed around. I was talking to somebody yesterday from Albania who was explaining, as a young man, when it was very difficult to get hold of books, they had a Henry Moore book and it was passed very clandestinely between colleagues and friends. And I'm sure that happened in many parts of Europe. Dhe në arsyeja pse është aq i popularizuar dhe aq me influencë tek skulptorët e tjerë, është Henry Moore është se ka qenë, punimet e tij kanë qenë të publikuara shumë në shumë katalogje, edhe e shpërndan në katalogje në gjuhën angleze, po edhe në gjuhë tjera, domethënë në gjuhë tjera evropiane, edhe ka qenë i shpërndar shumë. Pas ka pas edhe një takim me një artist të Shqipërisë, i cili i ka treguar se edhe gjatë kohës së komunizmit, kur Shqipëria ka qenë e mbyllur, kanë rastis, domethënë, me pas në dorë katalog të Henry Moore'it, që është shpërndar në mënyrë pothuajse klandestine. So he benefited from his publicity and from his new... So. Not everybody because he was pioneer of a new era. Oh, yes, maybe that's but why not he was everybody so could see the popular. work. That's my point. And if you were lucky enough to be in France or Germany or the Netherlands or America, of course you could go to exhibitions. But if you weren't in that part of the world, you could get hold of publications. They had a huge effect, really important. We're talking about the days before mass television and mass media. It was the publications that really put Henry Moore on the map. Do të thonë, jo vetëm ekspozita, se s'kan pas rast të gjithë me pa ekspozita, sidomos njerëzit që jetojnë jashtë Evropës perëndimore në atë kohë, po publikimet e kanë kryer punën e tyre, sa atë s'ka pas mass media si kur tani, edhe përmes publikimeve dhe është përnda puna e tij. Tash ekspozita zgjat 30 ditë, apo? Zgjat do t'jetë e hapur deri me 21 prill, në fakt, pak më pak se një muaj. Kisha dashur po ashtu edhe me cekse përveç punës fenomenale, tash me lavdu pak organizatën ku punoj, po dhe të palosme të Këshillit Britanik, është shumë e rëndësishme që kemi pas dhe kemi një partner shumë të devotshëm, shumë profesional, siç është Galeria Kombëtare e Kosovës, kështu që kisha pas dëshirë dhe ata shumë i falenderu për bashkëpunimin dhe për gatishmërinë që kanë treguar. Me të vërtet në kombinim ekipi i Këshillit Britanik me galerinë bashk kanë bërë një punë me të vërtet shumë të mirë, një punë shumë të përkushtuar, që me pru një ekspozitë shumë të veçantë, sepse nuk është me të vërtet lehtë me pru një përveç kostove të cilat përfshihen, është një rrugtimi gjatë, është një proces shumë i ndihshëm në fakt. I bardhjes punimeve artistike. I bardhjes punimeve artistikeve, e deri tek ekspozimi i punimit më të fundit. Kështu që gjithçka ka shkuar me të vërtet, kur kanë ardhur punimet këtu, ka qenë një rrugë shumë e gjatë, ekspozita ka ardhur prej Kazakistanit. Kështu që përveç
rrugës së gjatë që ka ardhur dhe gjitha atyre procedurave në për të cilat jemi dashur me shku, kur ka ardhur tu mandej gjithçka ka shku shumë në rregull dhe jemi shumë të kënaqur që kemi mujt m'ia ofru ardashëve kosovar një ekspozitë të tillë të një artisti të madh siç është Henry Moore. This exhibition travels a lot. Well, the British Council have this wonderful description of wider Europe, which is basically parts of Europe that are not in the European Union. And the exhibition has been designed specifically to go to as many of those places as possible. And we're just delighted that it's now in Kosovo. Okay, thank you very much for being here. Let me just translate that last bit. Më thonë, e pyeta që udhëton ekspozita shumë, tregon që British Council ka një definicion për kufizim më të gjerë të Evropës, edhe për atë dhe udhëton në të gjitha këto vendet, domethënë në gjitha vendet të cilat British Council i konsideron Evropë. Thanks a lot again for being here. Faleminderit shumë Donika. Ekspozita zgjatë deri në 21 prill që dëgjuat Donikën mund ta vizitoni në galerinë kombëtare të Kosovës. E tash është koha për gazetat tona të përditshme.